Këtë muaj giganti kinezi i telefonin celulare, Xiaomi, hapi një fabrikë në Istanbul. Ministri turk i teknologjisë Mustafa Varanak mori pjesë në ceremoninë e përurimit. Fabrika Xiaomi është ndër partneritetet e fundit të zhvillimit të shpejtë të marrëdhënieve me Istanbulin dhe Pekinit. Certainly economic aspect bilateral trade. Marrëdhëniet ekonomike mes dy vendeve janë rritur me shpejtësi që nga viti 2000 dhe gjatë 4 apo 5 viteve të fundit aspekti ekonomik është shtëlluar dhe më tej. Jo vetëm në kuptimin ekonomik, por edhe nga ana ideologjiko-politike. But in the political ideological sense as well. Kohët e fundit, Kina bleu aksionet e një kompanie italiane që po ndërton të urën e tretë më të madhe në Istanbul. Kina është mes investitorëve më të mëdhenj në Turqi. Investitorët tradicional evropian po tërhiqen ndërsa qeverisë të tyre ndëshkojnë në karan lidhur me të drejtat e njeriut. Disa argumentojnë se këto masa po shtyn Turqin larg perëndimit. Veprimet e ashpra kundër Turqisë bëjnë që Ankaraja të afrohet më shumë me vende si Rusia dhe Kina. Aktualisht ka filluar shekulli Aziz. Pekini gjithnjë më shumë po i ofron Ankaras mbështetje financiare në përpjekje të saj për të forcuar monedhën turke në rrënje. Kina është gjithashtu furnizuesi kryesor i Turqisë me vaksinat kundër koronavirusit. Ndërsa thellohen marrëdhëniet me Kinën, Ankaraja ka qenë kryesisht e heshtur lidhur me shtypin e popullsisë myslimane ujgure nga Pekini. Por brenda qarqeve qeveritare ka shqetësime lidhur me rritjen e ndikimit të Kinës. Kina po vjen nga lindja dhe do të na gllabroj. Po të shikoni të drejtat e tyre të njerëzit, ata përvrasin njerëz në territorët ujgure. Turqia është një prej vendeve kryesore pritse të refugjatëve ujgur, përfshi shumë disident. Kina po i bën presion Turqisë për të ratifikuar një marrëveshje ekstradimi, duke hapur dyert për rikthimin e ujgurëve. Ndërsa vlera monedhës turke vazhdon të jetë në rrënjë të thellë, mbështetja nga Kina mund të jetë jetike, duke detyruar Ankaran të bëjë një zgjedhje të vështirë.